Në fshatat e Dropullit ekzistojnë shumë puse karakteristike, disa prej të cilave janë shpallur edhe monumente kulture, siç është rasti i Sofratikës. Natyrisht, përdoreshin në vitet e kaluara për furnizimin e banorëve me ujë të pishëm, megjithse më vonë ka filluar ndërtimi pranë banesës sisterave apo i muslutjeve, siç quhen në jargonin popullor Gjirokastrit. Por rasti pusit karakteristik të Askovës në Dropullin e Poshtëm është tejet i veçantë, pasi fermeri Jani Dhima ka përdorur ujin e pusit për vaditjen e tokës bujqësore. Pusi që jemi këtu kanë funksionuar për ujë të pishëm për fshatin, në kod të luftës edhe ka që në kod të zogut, në bas të së thënave që në kanë thënë gjyshrit. Por me qenë se më karar në pjesë të tokës time që është ndarë, që e ka marrë me pronësi, thashtë të shfrizoja, e provova, vura dhe një njeri e pastroj, edhe pashtë që kishte ujë të bolshëm, edhe kemi mbjell këtë hapsir që kam këtu këtë tokën me misër, edhe pashtë që kishte ujë të mirë. Mënyrë tjetër alternative për të vaditur tokën kishe? Mënyrë tjetër s'kishte këtu, se nuk ka ujë, nuk na vjen ujë deri këtu, në këto toka tona. E me qenë se që ky variant i këtu e shfrytëzova dhe pashë dola mirë. Juve e përdorni këtë me një pompë edhe me një generator? Një generator dhe një pompë. Sa hektar tokë kanë mbjell? Kam mbjell 5 hektar tokë edhe i kam vaditur me këtë pusin këtu. Kam parë që sa ujë kreja, sot për shembull nesër vinte prapë në nivel. Sa metro i thellë është? Është 32 metro. Dhe ka një kapacitet prej 82? Po, 82 metro kub. Mendoni që edhe vitin tjetër do ta... Do ta shfrizoj. Edhe do ta riparoj në qikë më mirë, do ta bëj këtë lartë, që të mos jetë kështu, do ta bëj si që ka qenë më përpara. Se gurin e kam këtu, do ta reguloj. Me gjitha të, duhet nënvizuar fakti se pas viteve 90, një pjesë e mirë e puseve janë shkatruar nga njerëz papërgjegjshëm, kurse instancat lokale dhe shtetërore kanë qëndruar indiferente.